Për më shumë se tre orë, Kriministri Edi Rama dhe krerët e partive politike shqiptare të Macedonisë Veriut kanë diskutuar sot në Tiran sfidat integruese të dyja vendeve. Piese e takimit ishin edhe ndryshimet kushtetuese që pritët të diskutohen shumë shpejt në shkup. Për më të përse 180 minuta në vilën qeveritare 30, Kriministri Edi Rama bashbizedojnë në idarkim formale me përfajsusit e 4 partive shqiptare në Macedoninë e Veriut. Ali Ameti e zëvëndës krye Ministri Artan Grubi nga BDIA, me ndu thaci nga PDSH-ja, Arben Taravari Aliansës Shqiptare Afrim Gashi Alternativës, e pranu ftesën e diramës për të takuar në Tiran dhe i vetëmi që e refuzoj, ishte kreu i besës Bilal Kasami, por a i ka shpiguar se mos pranimi i ftesës ka lidhje me problemet që a ja i ka me kreu në BDI sa Ali Ametin. Pas darkës, ata pohuan se temat që u prekën në bashkëbizedimin që e cilësojnë vlazëror, Lidheshin me të artme në mardhënjeve të vetë faktorit shqiptar në shtetim fqinj, por dhe integrimi europiane e si pjesë e ti dhe ndryshimet kushtetuese që duhet miratoj parlamenti shkupit, dhe të rrim i vendosu nga Bruxelli nga i cili varet dhe fati procesit antarësimi të antarësimit të banqë të donisë veriut në bashkimin e Europian. është biseduar për fatet e përbashta, si të shtetit tonë, ashtu edhe të Shqipërisë. Se du për të ardhmen tonë për bashkët bashkimin e Europian, jo dhe qka më shumë konkretë. Dërë të tjera të kemi bisedu edhe për atë, që artë është shumica e partive shqiptare atë që diskutojët se si janë për vlyshimit kështetu Por ashtu si dhe klasa politike shqiptare edhe mes faktorit shqiptare mes faktorit shqiptar në shkup nuk mungoj për plasjet. Da të pjudur përse nuk ule me njëri tjetërin të dialogojnë edhe në shkup, si në Tiran, ata përgjigjen. Miro edhe vetë të inicojmë kur me se kemi qështjet të cilët janë të rëndësishme. Unë jam ullur edhe në shkup, por nuk nuk ka qenë me aq afirmacion. Vetë Dirama që akuzohet nga opozita në Maqedoninë e Veriut se po përpiqet të mbajë në këmbë shumicën e Kovacevskit, duke bindur faktorin shqiptar që ta mbështesë, nuk foli pas takimit. Ai u mjaftua me postimin e kësaj fotoje nga brenda takimit, duke shoqëruar me një urim për një vit të mbar për të gjithë shqiptarët kudo që janë.